Saliu nis drejt NATO-s gjatë ditën që ambasadorja Yuri Kim zgjidhi gjysmë lëmshin e Charles McGonigalit e ndimoi Tezeun e Surrelit të vrasë Minotaurin e Tropojës. Të dy plus dy kapot e dy klaneve të tjera mafioze janë në rrugën pak thim të territ pasosur që perioda enciklopedike e kalendarit sistemeve ju ofron në këto kohë që Amerika Mike ka vënë magnet të sjelleve për llogaritjen e lëvizjes dukurive epokale në Ballkan. Mitologjia e fshatit tona shpjegon kimin e solstikut të dimrit që sapo nisi dhe të verës që po vjen. Saliu i ku me dimrin, Babloku do largohet me verën. Askush nuk pyet i pse diell ndalimi i Saliut qëlloj në dimër, as sepse i Bablokut ka përceu kufit e rregullave toksore. Për të bërë perëndia e verës para datës historike që e kufizon kalendari i Ukrainës ndëmtare të shekujve, Dionisi Olimpiton bëhet legjende e legend lëkut në solstikun e verës që vjen. Me mbylljen e ciklit të Saliut nisi të zgjatet dita e demokracisë me përfundimin e ciklikut Bablokut. Grafika unazore e ambasadores Yuri Kim u ngjesh bryzulikut pasdore dorazve tan. Të gjithë me ilir me eton lalierin e Bablokun, qeveritare zyrtar, opozitare zagare, kanë humbur një rëndor në betejat për pasurim deri në babzi. Të ngopur me mrekulli dhe ngeshëm me durim eklipsi dritës dhe territ janë njëri pas tjetrit. Mëngjeset do të zbardhin më shpejt e nata do të ngryset më vonë këtyre anëve. Nata i gjatë e dorasve tan shtrihet sa gjeregjat në përgjumtyrët e studimit, Saliu dhe Babloku në solstikun e Yuri Kim. Po, këtë i është zgjidhur gjysmë lëmshi arianës dhe e ka ardhur perioda e diell ndalimit të mafiozve. Shkruan Sokol Pepushaj.